Për një dhunim, pra për një futje në një institucion, në mënyrë të pa autorizuar, një institucion i cili ka statusin zonë ushtarake, pra nuk lejohet. A ka komunikuar shteti shqiptar zyrtarisht me agjencitë partnere, me NATO-n, mbrëmjen e djeshme, por edhe ditën e sotme, pasi duke qenë që ne kemi informacion që aty u gjetur një pajisje për xhimi? Shpresoj të mos jem lexuar si, sikur kam dashur ta shes si një proces fotografimi. Thash të kundërtën. Nu thash të kundërtën, që ne e trajtojmë me shumë seriozitet, madje këto ngjarje tani i vendosin në kontekstin anal dhe gjeopolitik. Keni informacion për pajisjen e përgjimit që nuk e kam të informacion, nuk mund ta konfirmoj këtë informacion, por siç e thash, po bëhen hetime. Kemi shumë të drejtë të dyshojmë sepse çdo shtetas i huaj që futet në një zonë të ndaluar ushtarake dhe për më tepër kapet duke fotografuar, me shumë të drejtë dyshohet për spionazh. Patjetër, nuk është një uzinë e braktisur, është një uzinë që ka ndaluar prej shumë vitesh, që në vitin 92, nëse jam i sakt, aktivitetin e prodhimit të armëve, pra nuk kam aktivitet. Por aty devon është në një konservim. Natyrisht që mund të ishte zhbër, po ja që vinë edhe kora si këto, kur na duhet që të kalojmë nga politika e demilitarizimit e deri para pak viteve në një politikë të modernizimit të ushtrisë dhe pse jo të tërheqjes investitorëve vendas apo tuaj për t'i riaktivizuar edhe ato industri të fjetura ushtarake apo të